Islami në përmjet haditheve 4 Divorci realizohet si pas kushteve të shpalosur nga Allahu dhe i dërguar i ti. A jeti o i dërguar, nëse i ndani grat, ndajni ato para kohës të tyre të pritjes, në mëson që grat të ndahen duke qenë të pastra nga menstruacionet dhe pa pasur mërdhenje intime me to. Ndarja e gruas pas marrëdhënieve intime në periudhën e pasfertisë është ndaluar nga arsyeja se ka mundësi që gruaja të mbetet shtatzën dhe më pas të bëhet pishmën përveç kësaj. Marrëdhëniet seksuale në këtë fazë mund të detyrojnë palët që ta rishkurtojnë afërsinë dhe ndërveprimin emocional mes tyre. Djali i jo Omerit, Abdullahu, e ndau gruan e vet duke qenë në periudhën e menstruacionit. Omeri, baba i ti, u konsultua me të dërguarin e Allahut pa që e qofë mbi të, i cili kishtë edhe në këtë përgjigje. Thuaj i e ti të këthet të bashortje. Letë që ndroj në nënkuror nga pastrimi i parë deri të pastrimi i dytë menstrual, më pas nëse do, letë ambaj gruan. Nëse do mund të ndaj para se të ketë marrëdhënie seksuale me të. Ja. Ky është cikli i pritjes brenda të cilit Allahu ka ndaluar divorcimin e grave. Në një transmetim tjetër thuhet: Kur gruaja pastrohet, ose leta ndaj papasur mardhje seksuale me të, ose leta mbaj në, në kuror. Abdullah ibn Mesudi, në pajtim me Sunetin, divorcin e shpreh si vijon: Ndarja në pajtim me sunetin është ajo që bëhet duke qenë gruaja e pastër, pa pasur seks me të. Kur ti vinë sërisht menstruacionet dhe të pastrohet, bën ndarjen e dytë. Kur sërisht ti vinë menstruacionet dhe të pastrohet, bën ndarjen e tretë dhe më pas pret periudhën e pastrimit. Në këtë mënyrë, ndarja shtrihet në një periudhë të gjatë kohore dhe bashkëshortëve u jepet mundësia që të mendojnë edhe një herë. Gjejnë rastin për të menduar më kthjellët, për të parë gabimet dhe për të ekzaminuar veten. Sipas ajetit në vijim, ndarja mund të bëhet dy herë, më pas gruaja ose të mbahet me të mirë ose të lejohet të ikë me të mirë. Divorci nuk duhet bërë me një të thënë, por hap pas hapi i dërguar i Allahut në rastet e divorceve diskutabile, ka gjukuar në bas të kësaj dispozite. Sahabi Rukane Ibn bën Abdi Jezid një dit e kishtë ndarë gruan e vetë me tri deklarata divorcuese dhe ishte mërzitur shumë për këtë hap dhe vetin. Më pas këtë rast, ja kumtoj pe i kamberit pa që e qofë mbi të duke pohuar. Për zotin, kisha për qëllim vetëm një ndarje, pas këtij rëfimi, i dërguari shtroi këtë pyetje. Betohesh në Zot se s'ke pasur për qëllim më tepër se një ndarje apo jo? Rukanë e tha: Po për Allahun s'kam synuar më tepër se një ndarje. Pasi betimi u përsërit disa herë, pejgamberi paqja qof mbi të, ia ktheu Rukanës gruan. Më vonë ky njeri në kohën e kalifit Omer, u nda nga gruaja për të dytën herë dhe në kohën e Othmanit për të tretën herë. Pejgamberi pa që e qofë mbi të nuk i ka aprovuar ndarjet si ajo e Rukanës tri herë në një. Me të marë lajmin se njëri e kishtë ndarë gruan si pas formullës të ndarje për një herë, ishte ngritur në kambi shqetsuar dhe ishte shpreur. Apo luani me librin e Allahu tek sa unë jam në mesin tuaj? kur pas pej kamberit, pa tja qof mbi të ndarje të këti loj, të rindarje për një herë, filuan për hapen, duke u konsideruar si një ndarje e vetme, Omeri në në preteksin se po keq për doret, ndërmori disa hapa restriktiv. Abdullah i Benabasi ndryshimin në këtë drejtime shpjegon kështu. Në kohën e pejkamberit pa që e qofën bitë, te bu bekrit dhe në vitet e parat kalifatit Omerit, Njeri u pa pasur mardhënje intime ndahaj me tri ndarje nga gruaja dhe këto e logaristin si një ndarje. Kur omeri vreti se kjo dojë divorci nisit për hapet shumë në mesin e popullit, se një gjë që duhe shtrirë në një kurs të gjatë kohor, po e përshpejtonin tepër, kunder aplikuesve të këti divorci së dhe një vendim që indalon të këto lojë ndarjeje. Përveç kësaj, që divorcit jeti i plot fuqishëm, personi që ndahet në momentin e gjegjes duhet të jetë mendërisht i shëndosh dhe të ketë vullnet të lirë. Në hadithe përmendet se është i pavlefshëm divorci i personave që nuk janë mirë nga mëndë dhe i atyre që nga mërzia e brenga e humbin e kujlibri. Si pas i ben të papranueshëm janë edhe divorci i personit që një hap të tjil e bën nën presion, si dhe i njëri ju të dehur. Allahu fuqi plot me qëllim të shkëputjes së plotë të lidhjes së gruas së divorcuar me burrin e saj të mëparshëm para se të martohen me një burr tjetër, ka caktuar një kohë pritje idet. Në bazë të ajetit, gratë ndara duhet të presin 3 cikle mujore dhe nuk është e lejueshme ta fshehin atë që ka krijuar Allahu në mitrën e tyre, nëse besojnë Allahun dhe ditën e Kiametit. Konstatojmë se cikli i pritjes i det së gruas me menstruacion e logaritet si pas ciklit femëror mujor. Lidhur me periudhën e pritjes së gruas me menstruacionet të ndërprera dhe asaj i shtatë zën, teksti kur anor thot, nëse dyshoni për ato gratuajat të cilave u janë ndërprerë zakonet, mësoni se koha e tyre e pritjes është tre muaj. Njësoj është edhe për ato që nuk u kanë ardhur e ndezë zakonet, kurse për gratë shtatë zëna, a fati i tyre është deri në lindjen e fëmijes. Koha e pritjes për gruan shtatë zënë përfundon me lindjen e fëmijes. Subeja bind harise e lindi fëmijen 20 dit pas vdekjes burit saj. Pas daljes nga gjendja e lehonisë, u bëgati për të pranuar propozime për martesë. Këtë veprim të saj njerëzit nuk e pëlqyen dhe ja treguan të, të dërguarit Allahut paqja qof mbi të, i cili pohoi: Nëse ajo do, mund të martohet sepse koha e pritjes ka përfunduar. Urtësia e periudhës së pritjes në radh të parë ka të bëjë me të kuptuarit nëse gruaja ka mbetur me barr nga bashkëshorti i mëparshëm, por çështja nuk përfundon me kaq. Fakti që koha e pritjes që duhet respektuar është para parë edhe për gratë pa zakone menstruacione, tregon se nuk ka të bëjë vetëm me konstatimin e shtatzanis. Koha e pritjes i det përbën një shans të mirë që bashkëshortët e ndarë sërish të mund bashkohen. Për këtë arsye, gruas në periudhën e pritjes i është ndaluar që ti bëhet propozim për martesë. Gratë gjatë periudës së pritjes nuk duhet të dalin jashtë pis. Allahu lidhur me këtë temë ka caktuar këtë dispozit. Mosi i të boni ato prej shtëpive të tyre, por dhe ato të mos dalin, me prejashtim të rastit kur shkelin martesën haptës. Nga të drejtët e grave në kohën e pritjes është që të qëndrojnë në shtëpite bashkëshordëve të vetë, -vet, dhe të mbahen ekonomikisht prej tyre. Qëndrimi në shtëpinë e burrit divorcuar pas ndarjes së parë, me që shihet si mundësi për kthim në vatrën martësore, trajtohet edhe si një përgjegjësi mbi krahët e gruas. A jetet që ndalojnë trysnin bi gruan gjëtë kohë së pritjes, duke e privuar atë nga nevojat e ndryshme, parashojnë edhe të drejten e alimentacionit. Kurani në lidhje me gratë shtatë në kohën e pritjes sakton këtë dispozitë. Nëse janë shtatë shpenzoni për to dhe eri të lindin. Në bas të urdrit për zgjidhje në qështjeve me të mirë, që shpesh për sëritet në ajetet kuranore, bashkëshortët nuk duhet i mbyllin dyret e dialogut dhe në momentet kur lidhjet me styre janë duke o shkëputu. Çështjet e diskutueshme si alimentacioni duhet i zgjidhin duke u konsultuar pa ia të drejtat njëri tjetrit. Me që divorci për nga reperkursionet nuk është një punë shumë serioze, vendimi për të duhet marrë në shumë fazë. Bashkëshortët në vend të pritjeve perfeksioniste duhet të shohin anë të mirat njëri tjetrit dhe të vazhdojnë jetën e tyre. Allahu fuqi plot thekson se nga një herë një ves që njeriu se pëlqen mund të shndrohet në një mjet dobie, mirësie. Jetoni e silluni mirë me to. Në qofë se ato nuk ju përqejnë aqë shumë, duroni, sepse është e mundur që juve të mos ju përqejnë diçka, por që Allahun të do t'ju sjellë shumë të mira. Edhe i dërguar i Allahut pa që qofë mbi të thotë që, Besimtari nuk duhet të ushqeji ndjenjat këqia për bashkëshortën e vetë, sepse ndodh që të mos përqeji një shprehit saj e të përqeji të tjera, duke sugjeruar që bashkëshortët duhet i minimizojnë të metat e njëri tjetrit dhe të afirmojnë anët pozitivet palës tjetër. Ndarja duhet me nduar si rukdalja e fundit për balë problemeve që hasin bashkëshortë. Problemet ata duhet t'i debatojnë me një stil të përshtatshëm, me gjakftotësi, kurse në çështjet në të cilat nuk arrin unitet i desh, duhet të mundohen maksimalisht që të gjejnë zgjidhjen më racional. Allahu i jep mësim besimtarëve në këtë drejtim. Nëse gruaja druan nga burri i saj se do të sillet keq ose nuk do ta përfillë, atëre nuk ka gjuna për ata nëse pajtohen ndër tyre. Pajtimi është më i mirë. Njerëzit janë të prirë nga kooperacia. Divorcet nuk ndikojnë për keq vetëm te bashkëshortët, por ndikojnë negativisht para së si gjithash të fëmijët, të cilët përballen me një ambient që nuk e meritojnë. Divorci si fenomen për shkak të prishjes familjes, që përbën faktorin më të rëndësishëm në zhvillimin e fëmijëve, lë gjurëm gjatë gjithë jetës së fëmijëve. Fëmijët që detyrohen të jetojnë të shkëputur nga prindrit lëndohen dhe ndikohen shumë nga kjo dukuri. Janë ata që bartin barrën më të rëndë të ndarjes. Çdo mend se fëmia zhvillimin e vet, fizik dhe psikologjik në mënyrën më të bukur e plotëson në gjirin familjar. Ai ka nevojë për përkujdesjen, dashurinë dhe dhëmshurinë e prindërve tek fëmijët që vijnë nga familjet e ndara në përgjithësi shfaqen probleme të përshtatjes dhe sjelljes. Her pas here ndërpresin procesin edukativ o arsimor dhe shtyhen drejt ligjit rrugës dhe mjediseve të krimit. Si përfundim, individi dhe shoqëria përballen me momente problematike. Duke marrë parasysh faktin se në fen ton divorci nuk është një gjendje e pëlqyer, jetën e tyre martësore bashkëshortë duhet ta kalojnë në mirëkuptim, tolerancë, dashuri e respekt të ndërsjellë. Para së gjithash vetes dhe fëmijëve më pas rrethit shoqëror, duhet i prezantojë një çerdhe familjare të lumtur. Divorci është një proces juridik, psikologjik dhe social. Dihet se kjo dukuri me përmasat e veta psikosociale dhe ekonomike e ndryshon rrënjësisht jetën e bashkëshortëve dhe të fëmijëve. Për këtë arsye, mënyra dhe shkalla e ndikimit negativ mbi jetën e bashkëshortëve dhe fëmijëve varet nga kooperimi dhe qasja konstruktive gjatë këtij procesi. Mos marrveshjet që bashkëshortët smund të zgjidhin vetë, kur nisin të tronditin unitetin martesor, mund të kapërcësen përmes për një arbitrit pa ançum. Allahu tregon rrugën se si duhet vepruar në rast përplasjesh ekstreme dhe keqtrajtimi të ndërsjellë të bashkëshortë nëse i druhen i ndarjes mi dis burit e gruas, atere caktoni një ndërmjetës nga ana e burit dhe një nga ana e gruas. Në qofë se ata dëshirojnë paqësim, Allahu siel marveshje mi dis tyre. Me gjithse ka divergjensa lidhur me atë se kushi përcakton në dërmjetë si përmendur në ajet, me rëndësi është përpjekja që dhëmë mirë për të gjetur zgjidhjet. Qëllimi i një metode të tillë është përmbyllja e mosmarrëveshjeve ndërbashkëtorë pa arritur të divorci. Dy ndërmjetësit që do të zgjidhen nga femra dhe mashkulli kryejnë punën e arbitrit dhe mundohen të gjejnë rrugën e zgjidhjes. Ndërmjetësit në fjalë mund të zgjidhen nga familjarët e moshuar, por edhe nga miqt që i njohin mirë palët. Ata provojnë metodën e pajtimit dhe u japin këshilla të dy palëve. Nëse bashkëshortët synojnë paqtimin në sajtë të kontributit të të nërmjetësve dhe me ndihmën e Allahut, të lashet evitohet. Në këtë mënyrë, problemet që s'kan arritur t'i zgjidhin bashkëshortët duke biseduar vetë, nërmjetësit mund t'i eliminojnë. Kur mos marveshet mes bashkëshortëve, arhin pikën e pas gjithë shmërisë, zgjidhje që mbetet është divorcë dihet se martesat që shtyhen me zor, ko pas ko e përfundojnë me lidhje jo legjitime apo krime, pra gjenerojnë pasoje shumë të këqie. Duke unisur nga jeti dhe kur të mbushet a fati saktuar, imbani ato si ka hije ose ndahuni me to në mënyrë të pëqyëshmë. Merë një dy dëshmitar të ndershëm për ush dhe jep një dëshmin tuaj para Allahut. Jo është këshilë për ata që i besojnë Allahot dhe ditës fundit. A ti që i friksojnë Allahot, a i do t'i gjejë rrugdalje nga qdo vështirësi. Konstatojmë se dy personat të cilve su kam betur mundësi për bashketes, duhet të ndahen pa e ndrydhur njëri tjetëri. Lidhje tyre martesore është një beslidhje rënd dhe kur mërë fund palet kanë detyrimet saktuar. Në qofë se dëshironi të ndëroni grua, duke lëshuar njërën për të marrë një tjetër, asaj që i keni dhenë pasuri, mos i mërni nga jo pasuri asgjë. A do të mërnit atë pa duke për gjënat qartë? Si do të ja mërnit atë dhurat, kur ju i jeni dhenë njëri tjetër dhe kur ato kanë marrë nga ju best fort? Ky a jet shpalos qartë se ndonë se bashkortët që kanë ardhur në shkallën e ndarjes së shqenjë gjenja negative për njëri tjetrin, nuk mund të shmangën detyrimeve morale dhe financiare. Palët që janë prak të ndarjes nuk duhet të i bëj njëri tjetrit pa drejtsi duke me nduar të lashet ekonomike të sartmes. Në librin tonë madhështorë thuet, e nëse ata ndahen, Allahu me begatine ti, gjdo njerin prej tyre e bënd pavarur, edhe do t'i japë risk për nga nuk e pret. Kur analizojmë detyrimet financiare post divorc, si mehri, dhurata martesore, alimentacioni, për kujdesja për fëmijet, konstatojmë se sa të rëndësishme janë dimensionet juridike dhe sociale të divorcit. Në këtë kontekst, një nga këshillot e Allahut për palët e divorcuara është i gjatë procesit të ndarjes të kënd dëshmitar. Merin i dy dëshmitar të ndershëm për jush dhe jep një dëshmin të uaj para Allah. Në këtë mënyrë evitohen kontradiktat që mund të shfaqen më vonë. Qiftet që i ndajnë rrugët për mes divorcit, ndonë se tani më nuk janë bashkëshort, prap janë vla e motër në fe dhe e ligji e ndevlen për ta. Pra, ata nuk duhet të silen pa dretësisht nda njëri tjetrit gjithë vlugut të ndarjes. Qoftë më pas, kurse fëmijët nuk duhet i keq trajtojnë. Mos haroni që të bëheni ba mirës mi disjush. Përtet, Allah u është e mirë se që farë bëni.